kështu puna, jo e kam seriozisht tani se s'po flas domethënë në mikrofon se është shumë. Pse? Po nuk mund tani ta bëni këtë, të vini diku, mos merrni një zero informacion. Unë nuk fyhem se kam fare problem sepse nuk dua që njerëzit më njohin të gjithë, domethënë. Jo, po ti na ftove ne. Thjesht, po unë të ftova, po unë të respektova, domethënë ti Patjetër. erdhe me sulm, me ke parasysh edhe Po si edhe mu ne duke të gjithë situata. respektuam. Ne nuk po regjistrojmë tani se nuk është normale gjithë kjo intervistë, unë s'kam as ku ta kap, ku ta pres dhe çfarë ti bëj, domethënë si ta nxjerr, e kupton Po sepse ti ishte mund e të gjitha bësh- shumë e sikletshme, mund të- nëse ki nuk jam nga ato personazhe unë domethënë, shi. Të seriozisht e ka ky? Se ti të kam shkruar, Mund ta bësh pyetje dhe përgjigje mu, le të vazhdoj të flasi, Jo, nuk shiko, është problem. Nuk ka problem. E lëm fare, e lëm Futën për një në ditë WhatsApp. tjetër edhe Futën se në WhatsApp. unë e Jo, kam ditë shumë tjetër, për zotin e jemi për xhirime, nuk është se Shiko, kemi ne shumë s'mund kohë ta të S'ka gjejmë. lirë. problem, s'ka problem. S'mund ta gjejmë kohën kur Të duash ti. Nuk- Nuk ka problem se unë nuk e di tani unë që kam bër flakë kuqe Nuk është mund ta pak gjejmë siklet. kohën. për Siklete mua e se di, e di, të kuptojmë dhe ne jemi siklet. Profili i emisionit është i tillë që nuk mund të flasim telefon gjatë kohës e kështu. Patjetër, po edhe ne kemi një Edhe profil minimumi emisioni.